Ne e përmendëm pak parë ndoshim edhe në kronikë, gjithë Europa tha presidenti Biden është e kërcënuar nga Rusia dhe më pas shtoi se Putini nuk do të ndalet vetëm në Ukrainë, por ne do të vazhdojmë të mbështesim Ukrainën apo edhe vendet e tjera jashtë saj, qofshin apo jo anëtare të NATO-s. Tani ne kemi diskutuar vazhdimisht që Putini ndoshta nuk do të mjaftohet vetëm me Ukrainën, nëse nuk ka ndërmend të kënaqet apo të marrë vetëm ato që ka aneksuar tani. Por kur vjen nga presidenti amerikan Joe Biden, ky paralajmërim tingëllon edhe më i fort tani ose Biden bëhet përdor për fushat. Unë do të thoja që ose ka diçka realisht shqetësuese. Do të thënë, aktualisht besoj që Rusia pa mbyllur këtë konflikt nuk besoj që do të hynte në aventura për konflikte të tjera në me vende të tjera, jo aq më tepër vende të NATO-s. Unë gjykoj që presidenti Biden ndjek atë parimin që e i lajmëruari gjysmë i shpëtuari. Si që thonë, pra a i ka bërë një palemrim Europës që tjetë më e vendosur ka shi qëndrimeve ndaj Rusis dhe veçanërish më bështetjes ndaj Ukrajinës dhe edhe për shkak të asaj që unë përmonda pak më lartë. Është një konflikt që zhvillohet në kufit e jashtëm të Europës, pra në kufit lindor të Europës, janë shumë vënde antarët bashkimit Europian që ndajnë kufit me Ukrajinën, të drejt për drejt, dhe vetëve tiju, kjo palemrim vjen në këtë kuadrë që në qofë se kjo konflikt nuk merë zgjidhje, vetëve tiju një konflikt që vazhdon për një kohë gjatë ka prirjen të shtrihet dhe të zirohet edhe vëndet tjera që përfshien her me dashje ose her pa dashje në konflikt. Në qofë se ti je vënd kufitar me një vënd në konflikt, vetëve tiju mundësit për të përfshirë aty në çdo lloj forme janë nga më të shumta. Për më tepër që Europa dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë bërë të qartë dhe kanë deklaruar politikën e tyre për ta mbështetur Ukrainën me të gjitha mjetet për të rezistuar këtij sulmi nga Rusia. Po, Rusis. I dhanë edhe okay për të përdorur raketat në rrezet gjatë veprimit edhe brenda territorit të Rusisë, kur Vladimir Putin i kërcënoi, Amerika tha: "Ta sqarojmë, nuk bëhet fjalë për sulmuar Moskën apo qytete të tjera, por vetëm në kufi me Ukrainën, me gjas për të frenuar ushtrin ruse që të avancojë edhe por, më tej në Kharkiv." Më thënë, kjo është brenda logjikës që ka në që përdoret edhe në diplomacinë ndërkombëtare, ku shpesh një situatë apo një element i caktuar brenda konfliktit synohet, si thua, të parandalohet më saktë me këto kërcënimet verbale, pa shkuar në veprime praktike. Jo, është brenda logjikës me cilën ka funksionuar dhe funksionon diplomacia ndërkombëtare dhe në situata konfliktit, mos harrojmë për më shumë që të gjithë komuniteti ndërkombëtar, Shtetet e Bashkuara, po dhe Bashkimi Evropian e di që në këto konflikt është përfshirë një fuqi bërthamore siç është Rusia. Dhe çdo përshkallëzim i kësaj situate mund të sillte pasoja nga më të ndryshme, për më tepër që vetë zyrtarët rusë nuk kanë munguar ta paralajmërojnë këtë, pra kanë një mjet në dorë, janë plotësisht vetëdijshëm për fuqinë që kanë dhe për peshën e arsenalit të tyre që kërcënojnë me, si thua, apokalipsin bërthamor në rast se konflikti shkon drejt një hapit paparashikuar. Putini i kërcënon vazhdimisht zoti Gamberi, megjithatë kur Biden thotë që ai nuk do të mjaftohet vetëm me Europën, vetëm me Ukrainën, por e gjithë Europa është e kërcënuar, Putin duket sikur shkon një shkallë më tej dhe thotë që unë nuk kam nevojë as për armë bërthamore, as për armë nukleare për të fituar në Ukrainë. Vetëm vetë tek Ukraina pa dalë. Unë besoj që nuk do t'i besojmë shumë retorikës që zhvillohet në tilla raste kur është një situatë konflikti, unë them do t'i besojmë fakteve. Faktet është që ky konflikt tashmë zgjat prej 2 viteve gjysmë. Ai ende nuk ka marrë një zgjidhje dhe duket pak sa i largët. Ne do të shohim çfarë rezultati do të prodhojë samiti i Zvicrës. Është një samit shumë i rëndësishëm pavarësisht thash sepse mungojnë aty aktorë të rëndësishëm që kanë peshë në konflikt dhe brenda kësaj pastaj, duke pa rrjedhën e ngjarjeve që do të vazhdojë, mos harrojmë që cikli politik mas fundit korrikut hyn në atë që quhet sezoni i pushimeve politik, pastaj intensifikohet fushata elektorale në Shtetet e Bashkuara sepse zyrtarizohen kandidatët gjatë gushtit në dy konventat kombëtare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe ndoshta kam përshtypje palët presin se si do të rrjedhin, sepse tashmë në Parlamentin Evropian u mor vesh si do jetë, do kemi edhe një rezultat për zgjedhjet parlamentare në Francë, ndërkohë që kancelari Scholz e mohoi mundësinë për zgjedhjet parakoshme në Gjermani pas rezultateve të zgjedhjeve Parlamentit Evropian. Kështu që unë do të gjykoja që duhet të përmbyllet ky lloj puzzle-i, do të thoja, që është deri në fund të nëndorë, pra të kemi një situatë, do shikohet se si do të jetë, pra mund të jetë një situatë që mund mos ndryshojë nga pikpamja peshës aktorëve politikë që do të jenë të përfshirë,
Por në qofë se do të ketë ndryshime, do të shikohet me qëfar agende, ose dhe me qëfar idesh do të vinë për të dhënë fund të kësaj konflikti, cili për isë vërtetës të gjithë janë përballë faktit që President Zelenski dhe Ukraina kërkon që zgjidhja vetme për ta është rikthimi në situatën e para 2022-shit. Ndërkohë që, si që dini tashmë, zyrtarët rusë dhe qeveria rusë dhe vetë presidenti Putin, ka kumbullur që në qofë do ketë një formulë paqe, do tjetë me një qasje tjetër. Nëse e marim të mirëqenë që ka një ndryshim të aktorëve politik në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mbi gjitha, rikthehet Donald Trump, çfarë ndodh me fatin e luftës? Është vështirë ta bësh një parashikim pavarësisht deklaratave që janë dhënë, sepse ka pas deklarata, po ta keni vënë në re shumë të kundërta edhe nga kandidati. Trump ka pas deri në deklarata që unë e pushoj luftën për 24 orë dhe deklarata që mund të sumoj. Shpesh tash në kur je në dhënë zoti Trump edhe kandidatët tjerë, tashmë në fazën kur janë para se të hynë në shpinë e bardhë, janë në fazën e poezisë politikës. E ndërkohë që në qofë se do rikthehen në shpinë e bardhë, do të shohim se çfarë do të jetë proza e politikës, pra me çfarë strategjie dhe logjike paksa më të ftohtë do të jetë rrugëzidhja e tyre për këtë konflikt, në qofë se ai do të vijë me një formulë tjetër nga kjo që ka aktualisht. Vetëm se nuk duhet të harrojmë ndonjë fakt tjetër, që edhe Bashkimi Evropian ka aktorë siç është Franca, presidenti Macron apo dhe kancelari Scholz, që tashmë ka një qasje të prerë dhe më të vendosur se siç kanë pas para konfliktit në raport me mënyrën se si do zgjidhet kjo konflikt. Dhe në fakt presidenti Zelenski ka falendëruar vazhdimisht Britaninë e Madhe, Gjermaninë, Francën për të gjitha ndihmat që i ka dërguar. Megjithatë, Zelenski referohet vazhdimisht si ku janë ato të bekuara arma amerikane. Do të thonë Biden i kërkoi edhe ndjes nga Franca për vonesën. Por dini se dini ka procedura brenda secilit vend, por mua nuk e shoh më tepër të rëndësishme këtë, sepse gjatë kësaj periudhe Ukraina është mbështetur, sepse ka qenë një politikë nëntore pas, edhe është periudhë shumë e gjatë. Jo, që nga që ku ka filluar konflikti, ka pas një politikë të vazhdueshme për të mbështetur Ukrainën në këtë pjesë. Unë do të thoja që në 2 vjet e gjysmë, me gjithë të mbështetje, pavarësisht se Ukraina ka rezistuar në mënyrë shumë të fortë, përgjithsisht situata ka mbetur po aty ku ka qenë. Dhe prandaj edhe mjaft prej aktorëve dhe politikës ndërkombëtare po synojnë që të japi një zgjidhje në mënyrë që ai mund të bëhet një konflikt i gjatë, i lodhshëm dhe që mund të ketë pasoja në një moment caktuar përkundrejt një përshkallëzimi që të thash duke pas parasysh që në mes është një fuqi bërthamore, pasojat mund të jenë të paparashikueshme. Krahivi, mund të bjerë, zoti Gamberi, nisur nga ajo se çfarë kemi parë, një lloj nxitje edhe surprizë të rusëve. Teatri i luftës në Ukrainë për isë vërtetës, ndoshta ekspert situar që merren me çështjet ushtarake mund të gjykojnë dhe mund të bëjnë analizë më të plotë duke pas parasysh. Do të interesonte Putinit se thot vazhdimisht që nuk e kam në plan. Natyrisht, ne kemi folur dhe herë të tjera në këto studio, e gjithë filozofia që ka ndjekur dhe qasja që ka ndjekur Rusia për kundrejt të konflikti, ka qenë garantimi i popullsisë rusisht folse, që është me një mas të konsiderushme në pjesën lindore të Ukrajinës, duke argumentuar sepse ato ndjehen në presionin e qeverisë Ukrajinës. Edhe ndoshta, mjaft edhe prej analizëve dhe gazetarve, një formulë si thua që para pëlqen Rusia, po ndoshta nuk e kundërshton Ukraina, është që të paktën territoret që banohen nga popullsia rusisht folse të marrin statusin e rajoneve gjysë autonome apo autonome në mënyrë që pesha dhe ndikimi i qeverisë ukrainës mbi ato të jetë minimal dhe ato kanë të mbajnë lidhje të vazhdueshme me Rusinë. To janë ende jemi në nivelin e hamendësimeve apo projekt propozimeve. Ajo që do të vendosë do të jetë realiteti, i cili tani për tani mbetet një realitet i cili e ka emrin luftë. Dakord, edhe ne mbi këtë luftë do të komentojmë vazhdimisht, megjithatë shohim nëse do të arrihet diçka në Zvicër, në Itali e më pas ndoshta me një tjetër samit të radhës në Pekin. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi që ishit. Faleminderit gjithashtu.